Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Këngëtare Angelina Adorjone ka tërhequr gjithmonë vëmendjen me pamjen e saj të jashtme. Përveç trupit perfekt, ajo ka dhe një stil shumë të veçantë në veshje, madje lunguron ta shfaqet edhe her pas here në rrjetet sociale. Së fundmi, këngëtare ka publikuar një fotografi me veshje dimërore dhe të gjithë janë befasuar kur kanë zbuluar çmimin maramëndës nga firma Dior. Gjaketa kushton mbi $5,000, pantallonat rreth $2,000 dhe dorezat e kapuçi $554 dhe $490. Çmim ky që kalon shifrën e $8,000. Thank you.